do të thellojnë analizën për zhvillimet demografike, ndikimet e ndryshimeve klimatike, rrethin e ndryshmërisë së mjedisit në ekonomi dhe në sistemin financiar, dhe një kohësisht do të zgjerohen në fenomenet e zhvillimeve teknologjike në tregjet financiare. Së dyti duke synuar rritjen e rezistencës ndaj turbulencave të mundshme në ekonominë globale, tregun e brendshëm dhe sistemin financiar, bashkëpunimi do të kushtojë vëmendje të veçantë politikave të deurizimit, rritjes së qëndrueshme të sektorit bankar dhe zgjerimit të gamës instrumentave dhe shërbimeve financiare në shërbim të biznesit dhe të familjeve. Së treti, ne synojmë të sigurojmë një sistem avangard dhe bashkohor të pagesave që tjetë i aftë afrojë zgjidhjet shpejta, eficiente dhe me kosto minimale për shërbimet financiare tradicionale, por dhe për shërbimet novatore.